Kuvendi gjithë serbë është një projekt të rrezikshëm i presidentit Serbis Aleksandar Vučić, i cili lidhet drejt për drejt me pjekjet e Rusisë për destabilizuar Europën, juglindore dhe për të larguar vëmendjen nga agresioni i saj në Ukrainë, ta kryesuesi i presidentes Bosnjë-Hercegovinës Denis Bekirović, jashtë quajtur kuvend gjithë serb mbledh të shtunën Beograd, ku udhëheqjet serbisë në identitetin serb të Bosnjë-Republikës Srpska bën thirrje për unitetin e serbëve në të gjithë rajonin. Ai organizuan nën sloganin një popull, një kuvend, Serbia dhe Srpska, dhe prodhoi të ashtu quajtur në deklaratë për mbrojtjen e të drejtave kombëtare dhe politikë të ardhmërisë së përbashkët të popullit serb. Presidenti serb Aleksandar Vučić, sa sigjuaj deklaratës, është zgjedhur me kujdes dhe se ajo fokusohet te Kosova. Merr parasysh marrëveshjen e Daytonit që i dha fund luftës në Bosnjë në vitin 90 dhe nuk e përmend ndarjen e Bosnjës.